Mirëmëngjes I dashur publik, mirëmëngjes shqiptar. Kam pa disa zhvillime interesante të cilat janë për tu shqetësu, ku është një organizat që e pretendon karakterin fetar dhe përpjeket me ju thonë shqiptarve me u konvertu në katolik, gjoja në fejën e të parve. Ne shqiptarët kemi qenë katolik para se me qenë musliman, po kemi qenë edhe pagan para se me qenë katolik, po kemi qenë edhe nuk e di çka kemi qenë para se me qenë pagan. Spari është të rëndësishme me detaju këtë argument të së vërtetës. E dyta, kur një organizat me orientim të karakterit politik themelohet edhe e nis fushatën për me u bë thirrje publikut me u konvertu në një entitet tjetër fetar, duhet ta keni parasysh që ata njerëz që e kanë themelu që atë organizat duhet me qenë njerëz të denjë në radhë të parë. Edhe në radhë të dytë, duhet me qenë njerëz që dinjitetshëm dhe respektueshëm I ftojnë të tjerët në atë fe. Ndryshe ti s'ki qush me atraksionu tjetrin me armë fe. Nuk mund është ti me tërheq një njeri që I ka besimet e veta në një fe tjetër, me artë e feja jote, tu e sha fejnë tjetër. Kjo është gabim. E dyta, nuk mund është ti me vazhdu me nxit konflikte mrena kombit për shkak që e ke dashni për fen A ose për fen B ose për fen Z. E treta, nuk mund është ti me bo fushata tu I fy njerëzit vetëm pse ke dështu me ngrit argumentin, kuptim plot, pse tjetri është dasht me ardhë në fejën tënde. Cila do fe kofta jo? Tash I dëgjova tërthorazi, por edhe periferikisht I kom lexu disa materiale që qenë ka një nisma për ta ndërtu një kish dhe paska reagime të komunitetit musliman për ta parandalu ndërtimin e asaj kishe. Mos qoftë e vërtet, sepse duhet më u verifiku kjo, sepse media që po raportojnë nuk kanë as kredibilitet, as integritet, as besueshmëri, se çka thojnë edhe çu shtojnë. I pash disa programe ku janë ftu klerik me fol edhe ja u ndjesha një lloj urrejtje ndërmjet veti. Pi kajt more burra pi vjen kjo urrejtje? As njoni pe juve, as muslimant, as katolikt, nuk I keni as kusheri, as nuk I keni pronë private identitetin e Zotit. S'moni more ju mos jillë si kabadaia, si kur me kon islami prona ju I private, ose feja krishterë prona ju I private. Mbi të gjitha, shqiptarët janë shqiptar, dhe ata janë katolik e musliman, e të krishterë, e ortodoks, e hebrej, e çka do që duan ata dhe u ka ënda, u ka shpirti. Unë I kom pa disa debate që njerëzit do grupe mundohen me u hi tjetrit edhe në brek. Po mos mundoni more me hi edhe në shpirt. Shpirti yt takon vetëm ty dhe as pak dikujt tjetër. Kujt ti vendos mi u fale, mi u lut, është çështje jotja bre? Çka o ky fare? Kjo fare çudie. Ti duhesh me bë këto, ti duhesh me bë këto. Unë me gjithatë,
Megjithatë, në parimin e së drejtës universale, edhe në parimin e përgjegjësisë njerëzore, vlerësoj se qaj komunitet që është shumicë në qatë përkatësi fetare, ka përgjegjësi të një karakteri e morali më të lartë, të një standardi shumë më të lartë se sa komuniteti pakic, që në këtë rast është komuniteti i krishterë në Kosovë. Prandaj është e pahishme, e pandershme dhe e pamoralshme nëse dikush prej komunitetit organizuar musliman, nuk po flas prej muslimanëve që janë shqiptarët musliman, po flas komunitetit të organizuar musliman, del edhe hedh deklarata të papërgjegjshme e të pandershme për me kundërshtu një nismë ose një veprim të një kishe katolike apo qoftë të një organizimi me orientim politik, me bazë politike, po me orientim fetar. Për kundrazi, ju klerikt që pretendoni se klerik musliman, që pretendoni se përfaqësoni shumicën shqiptare, sepse i bjen qashtu se shqiptarë shumicën musliman, me dalë dhe me bo kundërshtime, pse shqiptari katolik don me nis një kish me ndërtu, kjo është me u çudit. Kjo është me u çudit. Sepse është kërcënim i kohezionit shoqëror ndër shqiptar. Ulni gjaknat edhe kujtojeni çka po flesni kur flesni publikisht. Se një fjale juja mund mi kushtu jetë tjetrit. Një fjale juja mund me përqa krejt kombin, por edhe mund me bashkuate. Duhet me pas parasysh. Edhe njëherë, mos u sillni si zotërues të shpirtrave të njerëzve. Prej katolikit, deri te muslimani, çfarë do nivelit kategorisë klerike që ke ti, ose përgjegjësisë që e ke, nuk e ki pronë tënde në shpirtin e askujt. Edhe mos u sillni si kapatai. Sepse, veç sherrin ja shihni edhe vetës, edhe i boni sherr t'i kombi. Neve Turkia u përpjek me na fut në gjakra vllazërore, mshoj këtina se o katolik, mshoj këtina se ortodoks, mshoj këtina se është musliman. Qashtu e ka praktiku edhe armiku tjetër shekullor, Serbia. Mirë që tash i kim punë mirë me Turqin, edhe ka bo veprimet ndershme të mira për me na mbështet, amo, këto farë sjellësh për me kundërshtu ngritjen e një kishe katolike me lloj arsysh çuditshme, kjo nuk ka ndodhur. Edhe nuk guxojna na si shqiptar shumic, nuk guxojna me leju me ndodh. Nëse kleriku katolik ka mendësi të përçarjes ndër shqiptare, shqiptar duhet më organizu edhe me e dëbu. Rap, pa lejo pingat edhe shko për përgjithësisë publike në kish katolike. Nëse kleriku musliman e bën të njëjtën, po qaj xhamat, qaj shqiptar duhet më organizu edhe mi thonë pa lejo pingat edhe hec, shporru. Na kena probleme serioze me armikun tonë Serbin.
Nuk na duhen probleme ndër shqiptare. Prandaj, ullni gjakrat edhe këshënë se cili punën e juj, edhe veç muni me i thonë të nga tjeta edhe puna aman jeni shoqit. Kur kush nuk o të ju thonë, shkoni falën në kish, a shkoni falën në gjami. Nuk o ajo punë e kërkujna hiq. I ka dek nona asaj pune. Kush ka vendos mu falë me Allahun gjellëshanë hu, falë me Allahun gjellëshanë hu. Kush ka vendos mu falë me Jezu Krishtin, u falë me Jezu Krishtin, u krye mua betë, për derisa njeri unë dijet në pace me atë që e bënd për vetën e vetë. Shka për të henu dhe për ty? Shka për të henu dhe ty me këshyr me vendos qysh tjetëri për falit? Inshallah po pështoni. Po inshallah dhe po pështon kë kom prej mendësive të tilla. Sepse nuk mujna me i toleru këto nxitje. Unë hala nuk po lutna që nuk është çka po dyshoj që është. Megjithse, ne si redaksi e kemi marrë përgjegjësinë me fillu hetimet e me marrë vesh kush ka i ka qatrat e qka ka bot në këtë farmuabeti. Normalisht, pa i përfunduhe udlimtime tona, nuk do të nxjerrim kur gjo. Mirë po deri me tash ka kom ledzu, pash mjaft sa me ushqetsu e me marrë vendimin me dal e me fol me video. Sepse nuk është në rregull. Kjo sjellje është e papranueshme. Edhe ka dek nona kësaj pune. Ka që kisha për sot e për këtë temë, disa ditë ma herët e kom kritiku Naim Tërnavën me ftion, po një deklarat pa përgjithshme. Edhe di që disa njerëz në komentet lexues tonë filluan me komentimet e tyne, shumë të mirë se ardhuna, debati është debat, na duhet me diskutu me njeri tjetrin, ama i dashën lexues, kur e kritikoj Naim Tërnavën, nuk po e kritikoj as Zotin, as fenë islame, po e kritikoj një veprim të papërgjithshëm të një kleriku. Kur e kritikoj Dom Luzhezhin ta themi, që njët si një prej klerikëve të njohun katolik shqiptar, nuk po e kritikoj as Jezu Krishtin, as fenë krishtere, po e kritikoj veprimin e një njeriu me emën edhe mbi emën. Prandaj, mos u vërsulnin keq kuptime, jo ti ko ke islamofob, jo ti ko ke krishtofob. Nuk jam fob kur gjone. Unë e kom problemin. Nëse kleriku fetar fillon të sillet si kreu i një partie politike ose i shtetit, edhe lëshon lloj-lloj deklaratësh çuditshme që nuk është hiç në portofolin e tina. Ai njeri ja ka gabu që i dashht me reflektu masi që e sheh një kritik fort mirë të shkrume përmbajtësore për një gazetare ose një publicisti, i dashht me reflektu edhe me dalë, me deklaru edhe me thonë e kom lexu filan fistekun, ose mos me thonë heq masi koka kjo punë e krenaris, po me thonë kom dhe në deklarata disa ditë më herët këtë fanxarje, menoj që kom pas gabim, nuk i inkurajoj njerëzit në këtë formë, kjo është rruga e drejtë. Se ti ki përgjegjësi për me mirëmbajt kohezionin edhe paqen shoqërore. Edhe komentuesit. Nuk mund është ti me u përpjek me mizolu mu në etiketimin se unë këkna islamofob. Si jam unë islamofob. Unë ta thom në sy që të ki gabim zotni, e kom identifiku, e kom kjartësu. Unë as njerëzisht, as shpirtnisht, as personalisht, nuk kom kur një farë interesi çuditshëm e të pa çuditshëm me kundërshtu një vej.
Feja e zotnia është që aty, kapet i lexoje, në të pëlqejet me praktikon, mos pëlqef shnet e ki na i fej tjetër, apo dhe vendosëm me praktiku heq, është krejt çështje e jotja personale. Edhe në atë formë do të më respektu. Është normalisht kënaqësi kur ti ki njerëz ma shumë që janë pjesë që ati komunitetit, sepse është ndjeshmëri e ndësjellët. Ketë në rregull është ajo. Amo ti nuk mundesh bre me u këshyr me detyru tjetërin me ardhë që atë, mundesh vesh me ofru si ofertë. Na u kënaqëm që to, jena bashk, po falëm, akoma kënaqësi të madhe se mu falë, mu lutë për Zotin, ku pe diun e që shikini ju format e juja të atrakcionit. Amo forma agresive, negative, tu e etiketu e izolu tjetërin, ajo nuk shkruan bre kërkon. Nuk shkruan kërkon. Ajo është veç shpërfaqje e karakterit tuaj individual, që mund tjetë edhe pasoj edhe e fushatave islamofobe, se është e vërtet, dhe më thonë që ka fushata islamofobie. Amo ti dush me kontrolu vetën, dush me ledzu që ka për ledzon, me marrëvesh, e jo me full, mule, koke islamofob ti, pse se me kritikon me internavën, thuti Naimi ko ka zot, së është zot Naimi, është një njeri që ka ledzu, i ka bo do shkollime, edhe ka marrë përgjithsin që aty. Edhe i ka dek nona asaj pune. E tash, me qatë përgjithsi, a i nuk mund mja koll, mja është i fitilin venit. Se është i fitilin venit, po të na popullë e merë dhe dëbën. Se na si shqiptarë kemi dëbu njerëz të tillë. Edhe nuk e kemi problem me i dëbu prap. Kush do qofshin ata? Qoft klerik fetar musliman, apo katolik? Feja muslimane, as katolike, nuk është pron private e as një kleriku, e as një kishe, e as një xhamie. Te zotni që ke vendos me qenë njeri fetar, por mi ju lutë të madhit zot, nuk mund be me kon as hoxha, as prifti, ndërmjetësus, si s'ta ka emnu zote aty. Ti dush me kon, nëse je qaq, i sinqert, dush me kon i lidhën vetëm me Zotin. Dhe në asë një mënyrë, nuk guxon me zëvendësu lidhjen tënde me Zotin, me një njeri që s'është Zot. A nëse beson që këta ko kanë Zot si individ, ajo është jotja. Ketë në rregull është ajo. Unë nuk e besoj, po ti si njeri ke të drejt me besu nëse ashtu ndihesh më mirë. Njerëzit janë të lirë me menu edhe me vepru që është ndihen. Prandaj apel gjithë shqiptarëve. A je muslimon a katolik? Mos ju bashkoni këtyne nismave të cilat qartësisht kanë qëllim me bo nxitje sipas asaj që ka kom pa deri me tash, me bo nxitje të urrejtjes së bazave fetare të shqiptarit në shqiptar. Jo rastësisht që të veprime po promovon nga media që e mbështesin narrativen agresive të Beogradit. Kjo nuk do më thonë që këto nisma janë të mbështetën atë i Beogradit. Këto mund me konë nisma krejt çuditshme të momentit, njerëzve që s'kan shka me bo dhe hajde të mirën me qëtë punë, mirë po e çon ujin qatë mulli. Edhe hiç mos të ekzistoj për Beogradi. Na nuk guxojna si kam me toleru me bo ngritjen ose lindjen e problemeve tilla. Se nuk janë probleme. Nuk janë probleme. Nuk është problem ti nëse e ki një shok që dënë me shku me u lut në kish. Ose tjetri që e ki një shok që dënë me u lut në xhami. Nuk është problem. Ajo është e drejtë e shokut tënd. Ajo është shqiptari yt, shok që e ki, kujshi, me cilin ti lufton për atë dhe unë bashk. Me cilin ti e ndan ditën edhe dritën. Prandaj, mos ju bashkoni, nuk ka kuni far kauze, kuptim plote, rreth ides, për mi u bashku dikujna me mbrojt një interes fetar, të një feje caktume.
As një fe në Kosovë nuk është e kërcënuar për kërkojna. Shteti nuk të thot ty, mos u fal në xhamias, mos u fal në kish. Udha març, shteti të ka qel udhën, ti shko falu. Për dit, 50 orë rrento. Kush s'nol? Edhe xhamia, edhe kisha është qel 24 orë. Veç apo do me shku mu luti. As kush nuk po të pritë dera me ta nal udhën me imrana. As kush nuk po të thot udhës pse po shkon. Po flas prej atyne që mujnë me ta nal udhën që është shteti. Shteti ta garanton të drejtën e lutjes, edhe shpërfaqjes e entitetit apo identitetit fetar. E tash pse ka dalë në far njeri që ditë që më udha aty, po i thot tjerëve, hajdeni të kisha, ose hajdeni të xhamia, çka po deshka tash me bon? Po deshka me dalë me thonën, jo valla s'bona? Pse se po njësh e kërcnum? Çfarë kërcnimi po njësh? Ti po njësh e kërcnum, pse bashk muslimani yt, po pas ka dëshirë me u bo katolik. Ose bashk katoliki yt, po deshka me pas ka dëshirë me u bo musliman. Po e çështje ti personale o burrë thot. Shka po të ty në huna e punë? Mos u qëroditni. Mos u qëroditni se sherrën ja sheni edhe vetës, edhe këti, edhe ja boni sherrën këti veni. Është e dëmshme, është e rrezikshme, është e pandershme dhe e pamoralshme me bë veprime të tilla. Ju bëj apel klerikëve fetar në të dy taborët që po e shohin një konflikt të lindur. Mlidhni men edhe rrini para kive tuj. Detyra juaj është vetëm me prediku fen, veç me u kallëzu njerëzit qysh me u fal, edhe me u shpjegu librat e shejt. Ju nuk jeni të kërcënum. Kërkush nuk po ju kërcënon, as juve, as identitetin tuj fetar. Rrini para kive tuj. Shqiptarët kanë armiq sa dush. Edhe nuk i duhen me ndërtu armiqësi të brendshme. Kaq kisha. Faleminderit i dashur publik për vëmendjen tuaj. Unë jam kryeredaktori i Kronikave të Barutit. Ju lutem shumë mos harroni. Abonoheni me pagesë të Kronikat e Barutit, sepse ne do t'ua themi të vërtetën të gjithëve pa pardon, pa dallim, edhe atëherë kur është e hidhur. Edhe do t'i luftojmë çdo nismë armiqësore kundër interesave tona kombëtare. Por e respektojmë me çdo kusht, edhe për pikëmëri, të drejtën e çdo shqiptari, me u lut qysh ata e kanë qefin, dashnin edhe dëshirën e tyre shpirtërore. Ajo është krejtësisht private dhe është e drejtë e secilit. Por kushdo entitet i organizuar, njerëzor, jo fetar, që e përdorin fen për me u përpjek me nxit urrejtjen mrena kombit ton, ne nuk do të lejmë gur pa lëvizur për ta kuptuar se kush janë ata, për nga vijnë ata dhe cili është motivi i tyre për ta bërë një veprim të tillë, i cili është i pahishëm, i pamoralshëm dhe i papranueshëm për kombin ton. Miru pafshim në paraqitjet e ardhshme.